Un përkushtim e kreativitet. Kret këto tash e disa muaj e kam përcjell Prishtinën në çdo cep të saj. Njëjtë po ndodh edhe me projektin e fundit të quajtur Mirë se vini në Prishtinë. E një pamje të tillë tash më do ta shohin të gjithë ata që hyjnë e dalin nga qyteti. Kemi para pa për këtë vit rregullimin e disa hapësirave publike me gur dekorativ. Edhe kemi filluar me këtu, sepse është në hyrje të Prishtinës edhe kemi dashur që të gjithë atyre vizitorëve që vinë t'i urojmë një mirëseardhje në qytetin tonë, veçanërisht sepse edhe për arsye se nuk kemi një diçka tillë në cilën do hyrje të qytetit. Edhe prandaj kemi filluar me këtë pjesë këtu që mendojmë që është njëra ndër hapësirat ndoshta më të frekuentuara dhe që shihet nga çdo kush që vjen në qytet ka pak a shumë ka cila do anë e vendit. Si pas kryepuntorit Naim Zymbiraj, ky projekt pritet që të finalizohet shumë shpejt. Po, këtu kam fillu punimet që 3 dit, kjo dëmond javën ashme përfundon. Do me këndi javën ashme kjo dhe të përfundon? Do të përfundon komplet punimet, me dëmond duke përfshin ndryshimin, gjelbrimin, gjitha punë. Gjitha keni me i bujo? Po. Dhe gjithë puna e madhe që po bëhet, si pas drejtoreshës e shërbimeve publike Medina Braha, po vlerësohet nga qytetarët. Edhe në këtë formë si do të bëhet tani për tani, do të të mbrella kësaj periudhe deri në 2 javë, besoj që do të përfundojë gjitha varet nëse do të kemi edhe mot të përshtatshëm. Edhe në këtë stat do të jetë besoj një diçka shumë e bukur që po i dhurohet qytetit. Mirë se vini në Prishtinë, është një nga projektet e shumta që janë duke u realizuar në kryeqytet.